Jani është arake turke kam rritur në portin e Durrësit. Ajo ka qenë hapur për të vizituar nga çdo qytetar. Ajo ka ardhur në kuadër të shërbimit të 521 trupave të marinës turke. Me një gjatësi 138.7 metra dhe tonazh 7370 ton, Ania Ushtarake është akostuar në kalatën numër 5 të portit tetar, ku janë marrë të gjitha masat e nevojshme për qëndrimin e saj. Në bord janë edhe 4 studentë shqiptar, thot prefekti i qarkut Durrës, Roland Nasto. Është anije shumë operacionale, që kryen disa lloje operacionalesh, është në kuadër të planit që ka komanda e flotës turke me Akademinë e Marinës, e cila përveç portit të Durrësit do të lundrojë në portin e Romës, do të shkojnë në Barcelonë, do të shkojnë në veriun e Afrikës në Tunizi dhe pasaj do kthehet në Stamboll. Ania Ushtarake, flotës turke kanë gjallur interesin e qytetarëve dursak, të cilët kanë qenë të shumë në numër që e kanë vizituar gjatë ditëve të qëndrimit të saj në qytetin bregdetar. Ndërkohë, përdoret për drejtimin e anijes.